Serbia, sepse për ndryshe nëse s'na një Serbia, nuk do t'na njofin as të paktën 4 vende tjera. Cili vend si pasush është gati me na njof? Greqia? Vetëm Greqia në pas deklarimeve tyre një analizë që ka bërë shumë të mirë Balkans Group, është vetëm Greqia më afër me njoft Kosovën, për ndryshe të gjitha, qoftë Qipër e Spanja, kanë problem njoftjen sepse kanë precedent në shtetet e tyre, që në qoftë sa ata do të anjihnin Kosovën, i bie që ata do t'i ipnin të drejtën për të kërku diçka edhe precedentve që i kanë shtetin e tyre. Pra dhe ata kanë problemet pas gjithura, ku e shohin veten më shumë më afër me Serbinë se sa me neve. Biles ka vende si Qipraja, nëse nuk gabaj, të cilët thonë që edhe nëse Serbia do e njifte, vetëm nëse ajo do të thoshte që me vullnete kanë bëha gjë, atër vetëm në atë mënyrën do të anjifja Kosovën. Për ndryshe i bie të heqin dorë nga pretendimet e tyre mbi probleme tjera që i kanë. Po, po, kuptaj. Ajo çfarë duhet me thonë në këtë me që jemi duke diskutu për këto njohjen reciproke që mund të kemi ose njohjen prej 5 shteteve anëtare të BE-së, është që për shembull Hovenjere tha që Bashkimi Evropian mund të akuzojë antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian me njohjen e Kosovës. A mund të jemi optimistash në këtë pikë, nëse veç ambasadori shëbohas të thëtë një gjëtë të tjilë? Po, edhe ambasadorët, edhe palët në diskutim ndrojnë shumë shpesh. Mirë, po për mua është të rëndësishme që diçka mos të mbetët, sepse Serbia disa herë ka pranu marveshje ku thuhet që nuk do të apangoj Kosovën në antarësimin, por asgjë nuk ka ndodhë. Edhe këtë herë kjo mund të jetë një pretendim, sepse ata nuk kanë... nuk janë engjuj që kanë zbrit nga qeli, asë ndërkomtarët, mirë po mund të thonë gjërat të cilat do të bënin një marveshje tani matë pranueshme me shpresën që në tardhmen Serbia të na njohë, mirë po do duhet insistimi jo në këq, kryesor, krucial në këtë dialog të ishte njohja nga Serbia, siç edhe ka qenë dorën zemër pretendim jo po premtim, i kryeministrit Kurti, kryeparlamentarit Konjuca dhe gjithë besnik vislimit, gjithë paleve dialoguse që janë në këtë qeveri, që do tjetë kushti parsor njohja nga Serbia. Për ndryshe cila ideja me zbatu një marveshje që e kanë bu në 2011, që e kanë ndru pak në 2013 dhe që nuk e ka zbatu as kush dhe i më tash. Ajo mund të shkojmë votë, mund të hedhet poshtë, ka marveshje ndërkumtarë gjithë kun botë që nuk janë realizu, edhe mund pyetet populli, po tek e fundit e ndela, nëse bash qenka kaq e rëndësishme në nshkrimi i kësaj marveshje për kryeministrin Kurti, sepse për ndryshe ai nga ndërkombëtarët nuk do të ishte lideri që duhet të udhëheqë me Kosovën, le të shkojmë vendin zgjedhje, le të heqë dorë kryeministri Kurti dhe le të thotë, ja le të vjen diku tjetër ta bën asociacionin, ose le të garon, duke thënë që unë do ta bëj asociacionin, nëse ky lloj i kjo formë me këtë qasjen qoftë të saj prafiton, atër jemi okej, në shkruat marveqa qef nuk kemi, për këtë do të insistojmë edhe me protesta edhe me gjithë atë mundësit kundërshtimit që kem, mirë po që ka do të bënd të një lider demokratik ku do në bot është të pakten në qoftë se me ka marë vota duke thënë që asë një herë nuk e bëjë asociacionin, nuk shkojnë dialog pa kushtet të cilat i ka vënd, pa gjeturit e shumë kushtet tjera. Atër në qofë se i ka shkel, gjitha përmëtimet, thështë unë jabë dorëheqe dhe vendi shkon gjithë, ose qka do tjetër, vetëm mos ta shkel vullnetin qytetarë.